zog shtektar që ka një nam jo të mirë tek ne. Bëhet fjalë për qyqën. Qyqja është një shpend e cila shtekton në kontinentin afrikan dhe kthehet ndodh në fund të marsit, por në shumicën e rasteve shohim në prill. Nga fillimi i prillit, e që popra e takuam qyqën, e gjiruam pratë sa patëm kohë, sepse natyrisht do të kemi kohë akoma, por që për ta prezantuar në këtë pjesë të dytë deshëm. Po e çfarë thuhet dhe keni dëgjuar që qyqja pra nuk rrit të vezhlet e vet, është e vërtetë, pra qyqja kryesisht lëshon vezët. Nganjëherë ndodh deri në 5 vezë në folet të zogjve të tjerë. Kryesisht të bilbilave të ndryshëm dhe zogjt të tjerë i arrisin të vezhlet edhe me shumë mund nganjëherë, sepse i vogli i qyqës është shumë i madh për zogjt shtektar të tjerë, të cilët janë të detyruar të arrisin zogun e qyqës për shkak se nuk e dinë, nuk janë gjendje të perceptojnë se nuk është zogu i tyre, por që po është e vërtetë dhe jo rastësisht në popull për ndonjë koprac apo diçka i ngjashëm thuhet ishte si qyqja kështu ngjashëm, pra po,